Nuk është diçka që po dal kundër kolegëve të mi, po diçka që ju thash edhe aty, domethënë Ne edhe në seancën e kaluar si grup parlamentar ose më mirë me thonë kohën kur ishte teksti paraqitur dhe debati, ajo që ka të bëjë me ndalimin e Zotit Haradinaj, e kemi thonë qëndrimin tonë, kuptimin e mos pajtimit tonë, për këtë që i ka ndodhë dhe po vazhdojmë të ndodhë Zotit Haradinaj, dhe ne pajtojemi që së tjetë një rezolut, dhe do të bëjmë përpjekje me harmonizuar në mënyrë që do të ishte edhe një mesazh i mirë, besoj, për gjithë ne, dhe jam dakord dhe kërkoj që të bëhet një pauzë, gjithsesi të autorizohemi dhe të harmonizojmë një tekst për këtë rezolutë.